Një debat i cili po vazhdon të jetë aktual në Kosovë është ai mes institucioneve të pavarura të artit dhe kulturës dhe Ministrisë së Kulturës. Përfaqësuesit e organizatave të pavarura të artit konsiderojnë se Ministria e Kulturës po vazhdon të ketë qasje negative kundrejt tyre, duke u përpjekur kështu t'i zhbëj ose t'i centralizoj ato. Si pas drejtorit të qendrës multimedia, Jeton Ezirajt, Ministria e Kulturës është duke e pamundësuar zhvillimin e krijimtarisë për shkak të tendencës për centralizim. Ja, fakti që nuk suportohen, dhe më thonë, është dëshmi që këtu nuk ka një vullnet për me decentralizu jetën kulturore. Tentativa, insistimi për më fokusu veç në institucionet publike, atërysht është një qasje, po më mënoj që është qasje e gabume, sepse në këtë njërë në vërtet nuk stimulohet krijimtaria kulturore, sepse fakt është krijimtaria kulturore me gjallë, ma vibride, me thonë, zhvillohet jashtë institucioneve. Edhe nëse e krahasojmë situatën institucioneve të pamvarat kulturës me region, mund themi që në Kosovë vërtet ka një situatë te për të palak mushve. Fakti që këtu kemi një ose dy teatrët pamvarura, jo ma shumë është domethënës, është alarm që ishtë dasht me i bo me mendu zyrtarët e Ministrisë Kulturës. So, and their bodies rushed out in the shores of Japan in this 2015 in Kosovo. Puna që është duke u bërë në projekt ligjin për sponsorizime dhe donacione si pas drejtorit të stacion Qendrës për Artë Bashkohor Albert Heta, përveç institucioneve ka për qëllim edhe centralizimin e fondeve private. Sepse për me marë ti një përkraje, pri një donatori privat, bashme një institucion të pavarur ose individ, duhet të shkojnë prapë në MKRS dhe ta marë një certifikat me cilën dëshmohet që ai projekt ka një interes publik. Dhe në prapë gjithë shka shkojnë në për MKRS, kontrolohet. Edhe kjo e bjen, i kryon rrethanat edhe matë këqia për skenën e pavarur, sepse MKRS e shëndrojnë në një cenzor. Dhe thëtë aty dikush mund tjetë në atë zyre cila i kontrolon projektet, dhe ajo nuk është ma juri, sepse normalisht në konkurs me ndohet që du të ketë juri, në MKRS nuk ka juri asë në konkurs, juri publike po flasë, tash edhe këto fondet publike, private, do të kontrolohen prej nuk e dim kujt, e aj nuk e dim kush, talëshon një certifikat me cilën ti kualifikosh për letësira tatimore, në përmes cilave është mendu, apo menduat normalisht, se du të përkrahet sporti, rinia, arti dhe kultura, që është nga arkese madhe. Problemi tjetër është që të na edhe legislacioni i keq kalon pa u vrejtë shumë. Një nga organizatat më aktive në vend është edhe Art Polis. Drejtoresha e kësaj qendre, Zana Hoxha Krasniqi, konsideron se burokracia e cila është parapar në projekt ligjin për sponsorizime mund të ndikoj në mos funksionimin e ti. Po ligji për sponsorizime, aqë sa kam pas mundësime, po, ka mjaft komplikime dhe për të marrë një farmëri du të marrë një leje në Ministrinë e Kulturës për të arritë për të marrë këtë pjesën e sponsorizimit nga një donator potencial, si që janë bizneset a zonë në Kosovë. Kështë janë procedurat dhe gjata të cilat të lodhin dhe jo gjithmonë mujnë me pas sukses. Një farë mënyra të bëtë një lojësite nga ana ministrisë, se kujtë ja vlenë me ja aprovu kërkesën për sponsorizim ose jo. Mirë po, zëdhën si Ministrisë e Kulturës, Ndue Ukaj, tha se ky ligjë është duke u bërë vetëm për të ndimuar jetën kulturore në vend, duke mos dashur të komentoj më shumë për diçka që si pas ti është në proces të plotësim ndryshimit. Ja, Ministria Kulturës po ashtu ka iniciuar dhe është në proces të përfundimit ligjit për sponsorizime, i cili ndihmon jashtëzakonisht shumë skenën e pavarur, por edhe kulturën në përgjithësi. Ligji është në lexim të dytë dhe ne shpresojmë që shumë shpejt të përmbyllet ky proces, për cilët komuniteti i kulturologëve të Kosovës mund të përfitojë jashtëzakonisht shumë. Ligji ende nuk është në versionin përfitimtar dhe derisa të jetë në versionin përfitimtar nuk mund të komentoj më shumë se kaq, por shpresojmë se gjitha paqartësitë dhe keqkuptimet e mund që do të eliminohen deri në miratimin e tij përfundimtar. Ukaj, ndër të tjera, konsideron se institucionet e pavarura të artit nuk kanë arsye të ankohen, sepse sipas tij këtë vit Ministria e Kulturës ka rritur buxhetin për këto institucione. Kemi rritur subvencionet për kulturën, në pjesë të cilave janë edhe është edhe komuniteti artistik i cili ka
arritur kësa herë të merë jashtëzakonisht një mështetit mirë për Ministrisë Kulturës. Në fushën e subvencioneve, ne kemi ndimuar thuja se gjithë komunitetin e pavarër, por edhe ato institucional, me projekte të ndryshme cilat dinamizojnë jetën kulturore në vend. E kjo rritje që si pas UKAJ-t është bërë nga Ministria e Kulturës, si pas Albert Hetës, është absurditet. Duhet të kryojnë rrethana që edhe diçka e re të delë në skenë, sepse për neve, për shembull, mos pasja e një qendre tjetër të ngjashme për artë bashkëkor, i të regon edhe këto rrethana, sepse në këto rrethana, kur bugjeti për artë bashkëkor, ose për artë pamor, prej diku 108.000 euro, sa ka qenë, para se me u zgjedh kujtim Shalja, minister, zbret në 28.000 euro, kur ai zgjedhet minister, edhe këtë vit, thojnë është rrit, pa i prap është 44.000 euro veç, do thëtë 108.000 euro ka qenë 2 vjetë për para, e vreni që në këtore thana kërkush nuk merë guximin me u marë me artë bashkohor ose artë pamor. Heta thotë se paknasit e tyre nuk lidhen vetëm me bugjetin, por edhe me shumë çështje të tjera. Financimi është problemi më i vogël këtu, sepse krijojnë institucionet pavarura edhe deri tash. Edhe para ministrit Shalja, buxhetin që kanë marrë për MKRS-s ka qenë minimal në krahasim me programin që e bëjnë. Edhe llogaritni, për shembull, në rastin e stacionit na jemi të fol për një buxhet 10.000 euro në vjet për një institucion që ka program tonë vitin, e ajo është pjesë më pak se 10% e buxhetit vjetor. Do thotë asnjëherë nuk ka qenë çështja e këtij buxheti, po MKRS-ja administron. Vitin e kalum ka administru me diku 23 milion euro. Tash në këtë mënyrë administrohet edhe me akto të holla. Dhe më thonë, njëjt legislacioni si kryohet, pozita e përgjithshme, dhe më thonë, e artit dhe kulturës në nivel të shtetit, po dhe shfrytëzimi i potencialit për me promovu shtetit. Mirë po, nësë është gjithë kjo paknasi me financimin e vogël që Ministria e Kulturës bën ndaj artistëve të pavarur, si janë duke funksionuar ata? Është një zbrastin e cila në Kosovë një farë mënyrë plotësohet përmes përkrajës e donatorëve të huaj, përkrajës ambasadave ose fondeve të kulturës si që është Culture for All. Mirë, po kjo nuk do të vazhdoj për gjithmonë. Ne, si organizata, në veçanti Art Polis, që përkrajët 80% nga donatorët të huaj dhe 20% në rastet më të mira për i donatorëve të tonë për shtetit, jemi të vetëdijshëm që kjo nuk do të vazhdoj për një kohë gjatë, do të vi koha kur fondet e huaja, edhe pse tashmë në rënje, do të largohen komplet. Dhe fatkeqësisht ne nuk shohim një dritë në fund tunelit, që kjo dritë jetë pra fondet e qeverisë tonë, asaj cilës na ja paguim taksat, se taksat tona nuk shkojnë për me ndihmu asnjë vendi tjetër, shkojnë këtu, përfituese projekteve tona janë pikërisht personat që jetojnë në Kosovë, gjitha komuniteteve. Hoxha Krasniqi tha se organizata që ajo drejton asnjëherë nuk ka prit diçka nga Ministria e Kulturës, por këto janë momentet e fundit që funksionojnë në këtë mënyrë. Art Polis, cilën unë udhëheqi, gjithmonë ka pasur qëllim që të mos jemi në kategorinë atyre organizatave të kulturës cilat mirën me Ministrinë e Kulturës. Pra, ne ofrojmë partneritet kur ka nevojë, po jo që presim vetëm nga ministria, kur, sepse gjithmonë ka qenë kjo çështja tjetër, mirë po duhet kuptohet që këto janë momentet e fundit dhe se duhet të kthehen syt nga organizata të cilat tashmë punojnë gjatë tërë vitit, angazhojnë njerëz dhe ndihmojnë në promovimin e artit dhe kulturës, jo vetëm për artistët, sepse duhet me dalë pi atij mentaliteti që arti dhe kultura vetëm për artist. Prandaj, drejtori i qendrës multimedia, Jetone Ziraj, konsideron se përkraja financiare e këtyre organizatave është një domosdoshmëri të cilën duhet ta realizojë Ministria e Kulturës. Jo, të gjitha organizatet, po ka obligim ligjor me i financu, sepse në çdo rrethon ata funksionojnë dhe realizojnë projekte për publikun e Kosovës. Domethënë, natyrisht nuk do të thotë që të jetë çësia e njëjtë ndoshta me këto institucionet e kulturës, por duhet të ekzistoj një bazë e selektimit edhe përgjithës. E ajo bazë duhet të tjetë bazume në meritokracinë, si me thonë kualitetin asaj që prodhon. Pse duhet të financohet një institucion publik i cili nuk prodhon kurrë kualitative dhe një institucion dembel, e jo një teatr i pamvarur i cili tregohet efektiv dhe do më thonë ka sukses qoftë në arenën lokale, qoftë në ndërkombëtare.
Në dhjetor të vitit 2015, Qeveria Republikës së Kosovës ka miratuar projekt ligjin për sponsorizime dhe donacione në fushën e kulturës, rinisë dhe sporteve, i cili ende nuk e ka marrë formën përfundimtare të tij. Sido që të jetë, diçka nuk është duke shkuar mirë, se si do t'i vije fundi këtij mospajtimi në mes të institucioneve të pavarura të artit dhe Ministrisë së Kulturës, na mbetet të shohim në vazhdim.